Mirë mëngjes për gjithë ata që sapo kanë ndezur televizorin, jemi në Wake Up në pjesën e fundit. Unë jam Mimi Kodheli dhe do të jem drejtuesja e këtij emisioni vitin që vjen. Surprise! Mirë mëngjes, moj kolege. Mirë mëngjes. Sa shumë kënaqësi të kemi në studio si një bashk moderuese për këtë mëngjes të fundit të 2020-s. Ti shprehe një dëshirë live, ne e plotësuam si babagjyshi për ty. Ne simi nga ata që harrojmë. Do t'ua kisha arritur shumë moshën mesatare në këtë emision, jo. Ishte një vështirësi fare. Se ne dukemi të rinj, po edhe ne i kemi ca vite mbi shpatullat tona të brishta. Si jeni studentët e mi. Un kam qenë. Edhe un. For sure, kështu që. Po edhe un for sure. Ti po ta them. Por në shkolla të ndryshme, se unë dhe Ori kemi bërë dy tani, me ndërjush, kemi bërë shkolla private të dy. Po në të njëjtin vit, edhe me sa duket zysh Mimi nga një institucion te tjetri me vrap për t'i dhënë dije këtij brezi. Ashtu sportiv e këndshme dhe gjithmonë me shëmbujt më të bukur për të na ngulitur ndërmend gjithçka që duhej ngulitur ndërmend për sa i takonte bazave të ekonomisë. Mimi kishte mënyrën për shpjeguar krejtësisht thjesht me një shembull krejtësisht të kuptueshëm nga të gjithë, një ndër teoritë për shembull më të vështira që mund të ishte e vështirë të bashin më për student juridikun. Po si është jeta? Po edhe për ne. Po, për shembull elasticiteti i kërkesës. Apo po. Dgjoj. Dim kujtohet shumë mirë shembulli, por nuk po e themi. S'po e themi sepse disa shembuj ishin shumë të guximshëm. Po këtu jemi ishin, po ishin të bukur. Këtu jemi për të thyer paksa edhe gjithmonë politikanët, personalitete ndryshme që i kemi parë gjithmonë në të njëjtin kostum, shumë mirë kur kemi dhe anën tjetër të tyre. Edhe ti më së miri ke treguar, më të kush ka pasur e ka parë sportivitetin që të karakterizon. Kështu që edhe në studion Wake Up-it ti vjen më së miri me detyrën të plotë si ne sot, rrogë nuk të premtojmë, po nuk je nga ato ti. Që... Nuk është nga ato, por për para se... Jo, rroga është e rëndësishme në jetë. Po jo sot. Po. do në shpjegosh edhe këtë ja. Pak më pas, po ta shohim pak dëshiren që Mimi shprehu edhe më pas ne duke u shndruar në babagjyshin, le themi për këtë vit, e realizuam pa e menduar shumë gjatë dhe absolutisht edhe ajo pranojmë njëherë. Ndiqeni pak të kësana e kërkonte që tishte një moderatore, pasi kështu e ka patur një ëndë ndër ashtu të fsheh diku në mendjen e saj. Do pranoje të drejtoje një tjetër ministri pas eksperiencës që patë me Ministrinë e Mbrojtjes për shembull. Do ishe gatshme? Unë do kisha dashur të isha njeriu i tretë që drejtoja një emision si emisioni juaj. E ke ftesën në dorë çdo ditë. Kështu që do kisha dashur shumë të bëja një gjë tjetër, po ja që sa mendoj të bëj një gjë tjetër, më dalin ta detyra dhe vazhdoj të bëj po të njëjtën gjë. Dhe nuk ka qenë vetëm kaq, nuk ka qenë vetëm dëshira për qenë studio me ne, e cila u realizua edhe pse në mëngjesin e fundit të 2020-s. Besoj që aty këtu ke patur edhe dëshira të tjera nga ato të thellat. Kam pasur dëshirën të bëhem gazetare hershëm. Mm. Babai im ka qenë një penë e mirë, le të themi. Shpeshherë shkruante në emrin e tij, më vonë shkruante me pseudonim për arsye se sistemi në atë kohë kishte ato restriksionet e veta. Ishte pak paragjykues. Ishte shumë paragjykues, madje më shumë se sa paragjykues. Kështu që po, pastaj në ato vite fakulteti i gazetarisë ishte i mbyllur. Dhe për pasoj isha shumë indiferente se çfarë do të vazhdoja të bëja në jetë më pas. Por e rëndësishme është që kur ti detyrat i merr seriozisht edhe i bën mirë. Kështu që nga gazetaria tek financieri ka një diferencë të madhe në fusha, por unë kam qenë edhe ere një person me vullnet fort edhe ja kam dalë mbar edhe më së miri. Edhe më së miri. Po mendo pak sa diferencë ka, se okay, gazetaria nga politika janë shumë të lidhura me njëra tjetrën, po nga rockstari sa larg janë. Ti ke pasur një dëshirë tjetër që mund ta tregoj pak tani me publikun? Në ato kohë të mend kishe nga këto idera ishte prohibitive. Edhe duhet të kishe shumë guxim që ta thoshe në publik. Por ashtu me ato kitarat e shtremta edhe me gjuhët që dinim, disa të mësuara në shkollë, disa të mësuara ti vetë, ti incash autodidakt, ne mbrinim të kishim një shumë kushti ishte në fakt me fatë,
të kishte njohuri të mirë rreth muzikës, qoftë edhe asaj të rockut. Po ne do kishim Annie Lennoxin ton, imagjino ti ishit i rockstar. Po ti nuk të kanë munguar, nuk të kanë munguar tjetër për muzikën edhe edukime me muzikën e mirë. Jo, nuk më ka munguar. Babai im ishte njohës shumë i mirë i muzikës klasike, një arsye pse më quhej Mimi. Ah, Mimi. Po, më shumë i bukur duhet të thënë. Po, futemi pak në punë. Se okay, me ty do jemi deri në orën 10 bashkë gjithë, edhe do të kemi mundësi të bisedojmë prapë. Sa për të bërë që ndihesh rahat, tani do fillosh ti punën. Po, po. Tani kemi Mimi dhe dëshirat e plotësohet kështu 100% në Gjirokastër do të shkojmë tani, miq. Na pret atje jo vetëm Kristina Fidhi që është gazetarja dhe korrespondentja e Top Channel, por ajo është bashkë me një zonjë, me një anvjes që quhet Marieta Karagjozi, edhe ne dimë të gjithë se sa e pasur Gjirokastra, jo vetëm me mikpritjen, por megjithatë me ato që të shërbehen, çfarë kanë gatuar zonja të tje pasi shkon në Gjirokastër. Unë mendoj se Marieta ka një emër të rëndësishëm, familje rëndësishme, familja Karagjozi në Gjirokastër. Ja i themi mirëmëngjes kësaj familje me rëndësi. Mirëmëngjes Kristina, mirëmëngjes Marieta. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, Dyk, mirëmëngjes. Jemi duke gatuar sot. Ju lumshënduar. Gatuat më shumë se vitet e kaluara. Po sa mirë që ju gjetëm kështu, se besoj që ja kështu si ju njësoj duhet t'jen edhe shumë prej familjeve shqiptare këtë mëngjes që do jenë zgjuar zonjat herët për t'ja nisur me përgatitjet e gatimeve dhe recetave që kanë menduar që do t'kenë në tryezën e tyre në mbrëmjen e ndrimit të viteve. Na tregoni pak ju si e keni menduar edhe se si është karakteristike dhe tradicionale për t'u shijuar mbrëmja e fund vitit në Gjirokastër. Po, them që do festojmë në shtëpi si të gjithë si e gjithë Shqipëria. Mm-hmm. Jemi kujdesur më shumë për detajet këtë vit, nuk e keni idenë se sa shumë receta dhe ide të reja po i shtohen tryezës. Janë rëmuar nga gjithandej. Marieta këtu ka qenë në 6 të mëngjesit që po merret me lakrorin me themër. Apo jo. Po, edhe kjo është tipikja e festave. Marieta. Lakrori me thëmbër është nga lakroret më të vjetra të Gjirokastrës, që nënat dhe gjyshet tona e bënin atko. Lakrori me thëmbër dhe kryesisht me miq dashi. Me miq dashi. Mm-hmm. Petët i hapnin vetë, ne gati e kemi... E kemi përfunduar. Gati e kemi përfunduar. Dhe është ai gatimi që vendoset edhe leku apo? Po, është gatimi që vendoset leku në datën 1, gjithë familja bashkohet edhe e presin në pjesët sa veta janë në familje dhe kusht i bjera i leku i fatit i datës për vitin që do vi. Zonja Marieta, gjyshja ime përmetare i thoshte byrekut mesnik. Mm-hmm. Këtij me thëmbër. Ju i pishni vetë petët apo i gjeni të gatshme, se sot është kollajt i gjesh të gatshme. Nënja ime i pishte vetë për shkakun. I pjekim vetë. Bravo. E shikon, tamam, i pjekim vetë. Bukur. Po zajret e dimrit po vetë i bëni? Po. Si gjyshet tona dikur? Dhe zajret e dimrit un i bëj vetë, që të gjitha. Po, që të gjitha. Ne nuk blejmë asnjë gjë në për dyqane. Jo, të gjitha vetë. Kish përfundimi me thëmbër, krijohet një thëmbër e lartë me lartë se tani futim një lek e palosim këtë me një letër alumin sepse dhe lekët shumë të pastra si janë, e vëm diku dhe hedhim manxhën. Ua, do të thënë një uri. Manxhën që është me mish dashi dhe me qep. Mhm. Mimi kshu është, mban më të fiks të njëjtën gjë? Gjyshja ime bënte 55, të cilat i piqte. Manxhën e hidhte në mes të byrekut, në përgjithësi jo si zonja. Mhm. Edhe tani Gjirokastra i ka këto tepsit çik më të vogla, ne kishim tepsin pak më të madhe ne përmetarët. Po ka ndryshojnë ditët. Dhe jo, nga sa persona janë në familje. Drejtë, duhet shtrojë. Bishaka, po më që jemi në Gjirokastër. Jo, ai shkon shumë. Në fund të kësaj neve hapim një petë të trash dhe ja vëmë sipër si duvak. E bukur kjo duvakut. Duvaku është diçka që e ka pas vetëm Gjirokastra, tepsia është e vogël se dedikohet për një familje të vogël. Po, Kristina Popos. Ja. Oh.
duvaku, duvaku do hapet tani është ajo peta që e mbron lakrorin. Edhe e hapim tani. Edhe është prej parë të vit. Është fantastike dhe ta shohësh. Po e bukur duvaku, se nga duvaku del gjithmonë një bukuri. Kur hiqet, hiqet kjo peta. Mua më pëlqen shumë se fakti kur ke për të hapur shumë pet, qofshin për produktet kanardhë, Më fal Kris. Nga gjithë jugu. Ah, okay. Po mirë se Gjirokastra është zonë kështu në super vend. E kemi të porositur. Merë gjithë andej. Nga zona përreth. Unë kësha ko pa parë petë të hapë në vetë. Po, nga i keni marë, Marjeta. Këto i kemi porositur në fshat, në pjesët e lartë me të, do me thënë që të lungëris. Çdo gjë e marim bio edhe produktet tona. Kristina, ju i thoni me kuleç kësaj gjës që po bën zonja? Mielli dhe mielli. Pet me kuleç i thoni Kristina? Bëhen kuleçka. Pet me kuleç i themi kësaj Marjeta? Jo. E shef, nuk është pet me kuleç. Gjuhë të ndryshme. Kjo është pet. Pet me pet të holla. Pet të thjesht dhe është peta që do vendoset në bilat. Duvaku. Kjo është e trashpa. Duvaku. Kjo nuk konsumohet, është vetëm për ta mbrojtur lakrorin nga nxehtësia, edhe pjesa poshtë pastaj ngelet më e butë dhe më e. Kristina, ti vetë ke menduar menun e fundvitit? E ka menduar, nuk jam kaq e talentuar sa Marjeta. Pa diskutim. Po të gjithë. Këtë përpjekje e bëjmë që herët në mëngjes. Është shumë tipike, unë vurare që këtë vit shumica e anvisave kanë gatuar, e kanë nisë gatimin ditë më parë, për shumë baklava janë nisi shumë me herët se vitet e kaluara. Shumë njerëz zbuluan talentin e tyre në kuzhinë. E kanë vetë mendje që askush nuk mund të darkojë jashtë. Madje ky vit ishte edhe viti i porosive, që kanë porosit, qoftë tek anvisat si Marjeta, lakrorin, kemi zbuluar, kemi risjell përsëri. Kemi risjell gjithashtu kulaçin, mund ta kem kulaçin. Bobo. Kristina, përpara se ne të na shkoj goja më lëng se ç'na ka shkuar tash që në mëngjes, un them që me duvakun të mbyllim byrekun dhe të mbyllim edhe për momentin lidhjen. Edhe i lëm të gatuajnë rehat zonja Marjeta të lëshohet në kuzhinë, të lumshin duart. Të lumshin duart. Gëzuar për shumë vjet. Faleminderit. Vit të mbar. Gëzuar. Ti hani gëzuar. Gëzuar e dashur, gëzuar Kristin, faleminderit. Gëzuar. Ndërkohë, siç e pat edhe ju, Mimi, jo vetëm që është tani më moderatore në këtë studio, por edhe kuptoj më një herë ritmin e bisedës, se ku do duhet që të vinte në një fund, pasi na duhet koha e mbetur se kemi ende për të folur. Një gazetare lindur po lëre. Talenti pa zbuluar. Jo, pse nuk është një ide e keqe që 2021 ishim, pse jo, do të kemi më shpesh në studio, qoftë. Njëri eksperimenton. Do kesh pak kohë për ne. Unë besoj që do kemi angazhime shumë të rëndësishme në 2021, në qoftë që pastaj edhe pandemia do të na lejojë. Edhe do ta kem kohën shumë të limituar. Kur ka qenë era fundit që ka qenë me pecë duke hapur? Për shembull, marrëdhënia me pecin maksimumi era fundit ka qenë kur na kanë goditur me një. Po jo, son kam maman në shtëpi, maman përmetare në shtëpi, ne do hotollim pecën, bëm për Krishtlindje. Dhe ti gatuan apo jo? Gatuaj pambarimisht. Po cila është receta që të pëlqen më shumë nga receta tradicionale të festave? Po bëj unë, bëj edhe gjëra tradicionale, bëj edhe eleganca, bëj edhe gjëra ndërkombëtare, bëj nga të gjitha. Por diku i mbetem fanatike ditës kur gatuhet edhe festës. Për shembull, në shtëpinë time festohet vigjilia e Krishtlindjeve. Edhe atë ditë është mirë të mos konsumosh mish, duhet të hash peshk. Kështu që gjithë gatimi bëhet mbi bazën e peshkut. Edhe po, gjëja elegante që bëra për shembull këtë herë, që e kam bërë edhe herë tjetër, për shembull është torta me salmon. Dhe tortë me salmon. Po. Dhe nuk ngeli asnjë copë? Jo. Edhe ajo që ngeli ja dhash rinis me vete. E kuptoj. Vin me garushën e mbrezë gjithë. Mendon që do jetë një traditë torta me salmon, do ta lësh kështu që të gëdhëndet në menun e vigjilis? Po, edhe e bukra është që nga që, qiko, në basë shdo politikan ka nga e qik egocentrizëm, pas taj varet edhe nga karakteri, po unë sa e bëj,
një foto edhe e dërgoj në WhatsApp të gjithë shoqet e mia dhe grupet. Edhe te grupet edhe bëj kështu si interesante. Si e zonja. Po funksion. Si e zonja. Domethënë të gjitha pyetjet e tyre që ua Mim ç'është kjo na e precedo po, po, i po. Mimi Lësin. Jo, Mimi mund të zgjoj një libër. Shoqë e mirë, sa them edhe shiko, unë të marr përdorë të çoj tek supermarketi, tregoj ingredientët edhe të tregoj dhe si bëhet. Korat moderne na kanë sjell shumë ndryshime, shumë gjëra, po ti e di që ka disa breza përpara se shkojmë reklama, po ta prekim pak edhe këtë semi, duke ecur. Sot mund të paguash dikë që vjen ta pastron shtëpinë, ta bën nxit. Po është ajo tradita ti është punëve me themeli. Ti hyn vet? Unë hy vet. Tapetët sot për shumë sot, jo, i hy vet. Vazhdoni rreth. Vazhdoj bëj ato rrahjet, ato shkundjet, ato gjëra. Ndonjëherë të ndihmohem, por shumë gjëra i bëj vet. Jo vetëm për festa. Me thënë të drejtën nuk ka si punët e bëra vet në shtëpi dhe kam përshtyme që kjo është ndjesia që përjeton çdo femër, sa do ndim të marr apo pozitive, plus është uljes nga stresi, nga presioni i jashtëm, ka shumë gjëra pozitive. E vërtet, përqendrohesh aty, është dhe pak aktivitet fizik, të bën edhe mirë. Është shumë mirë. Jo i bën mirë familjes, i bën mirë të qenit prezent, të qenit bashk, të qenit të jetuarit intensivisht të shtëpisë. Pjesë e jetës. Për kujdesja. Procesi. Patjetër. Ti fusim një publicitet tani. Reklamë. Bravo. Mimi Kodheli nuk është kënaqësi vetëm ta intervistosh, por edhe ta kesh si kolege, si bashkëmoderatore këtë mëngjes në wake-up-in e fundit për 2020-ën. Mimi, po ndihesh mirë? Komode, gjithmonë merrin. Ne jemi shumë të kënaqur që të kemi në studion ton edhe po ndihemi shumë mirë, energjia e mirë është e përbashkët këtë mëngjes, por nuk e dim teksa ne shijojmë të qenurit kolegë me ty. E kanë shijuar të gjithë të qenurit kolegë me ty, apo tani Mimi edhe si ministre dhe në detyra të caktuara i ka ca momente të vështira, ca të rinvarur. Nuk evitohen do. Çdo njeri i ka në punën e vetë. Nuk si do mos të ta tila pungu përgjësia është e bërë shumë. Pa, sigurisht. Po jo, nuk jam kjo personi fan kur punoj. A diskutim. Nuk e bëm në dyshim. Jam një tjetër. Jam ajo që, mendoj që jam ajo që duhet. Shpesh herë dhe e rrept kam qenë. E ke reflektuar këtë gjë edhe në të gjithë prezencën tënde. Po e rrept, po e drejt. Kjo është e rëndësishme. E rëndësishme, po. Mm-hmm. Rrept, po e drejt. Kështu që, jo, serioze. Edhe prapë e rëndësishme, në punë duhet të jesh serioz. Mm-hmm. Po shohim edhe disa foto tek tuk ka ndryshuar maksimumi modeli flokëve Mimi dhe kjo është për të vlerësuar. Diku më shkurtër po aty aty. I ka shkuar dora parukjeres pak më shumë. I thua më prit Maja për shkon të bën kapelon. Dgjoj. Sot të gjithë në Ori me familjen e saj të bukur feston në shtëpi. Unë me maman time festojmë sot. Ti do festosh me bashortin dhe me Mikelin djalin si e keni lënë? Un kam mamin në shtëpi, djalin me ragacën, me të fejushmen, edhe të fejushmin tim. Okej. Okay. I fejushmi jot është 35 vite i fejushmi jot. I fejushmi im është po 35 vite, po as nuk kthehet mbrapsht që thua 56, është mbi 60. A është ndier ndonjëherë? Prapë fejushëm është. Është ndier ndonjëherë në siklet ose keq përgjatë gjithë karrierës tënde ku ka qenë e pamundur besoj që të merrta ai vëmendje teksa vëmendja gjatë gjithë shkollës, shkonte te ty, edhe për faktin që ke qenë gjithmonë bukuroshe, jo vetëm për shkak të angazhimit politik dhe prezencës mediatike. Jo, jo, lidhja jonë nuk ka lidhje me, ka pak lidhje me atë që unë kam bërë në karrierë. Është shumë e thellë, është shumë, daton shumë më herët, edhe është shumë e fortë. Se çdo stuhi... 35 vite. Se çdo stuhi që ka kaluar ai në karrierë, apo unë në karrierë, nuk ka lidhje. Është daton herët, është shumë e pastër, edhe ka qenë e paprekshme. Është influencuar vetëm atë ditë për shkak të presioneve apo të tensionit që kemi sjellë në shtëpi. Unë jam munduar në fakt të mos e sjell tensionin në shtëpi, të mos e sjell punën në shtëpi. Po maksimalisht jam munduar se shumë e rëndësishme. Martesa e suksesshme, ja dedikon ndonjëherë dhe fatit që keni qelluar dy persona të tillë apo keni investuar shumë dhe jeni munduar që sot flasësh edhe me një lloj gëzimi e shkëlqimin sy kur flet për të fejushmen tënd. Janë të gjitha bashkë, edhe fati patjetër. Edhe fati është. Qëllon ti njeh personin e dur në momentin e dur të jetës. Se mund ta njohësh po atë person në një moment tjetër dhe të mos skeç. Dhe s'është momenti dhe s'është marrëdhënia ajo që është pa. Por duhet të punosh, të luftosh shumë. Edhe ja vlen të sakrifikosh për të ndërtuar një familje të mirë, sepse në gjykimin tim është absolutisht
your masterpiece. Është gjëja më e jashtëzakonshme që mund të krye vepra jote. Gjëja më e jashtëzakonshme që mund të ndërtosh është familja e shëndetshme. Nuk mund të ketë qelizë më të rëndësishme shoqëria sesa familja. Po e prishëm këtë lidhje, këtë nukël, ne humbim shumë, po realisht shumë. Jemi shumë dakord. Po nuk vjen kështu nga qielli, ëh, që ti je, dhe pse ti je dhe kjo do pun. Edhe ja vlen çdo sakrificë, besoni. Unë të kam pyetur në intervistën tonë të fundit për ndonjë pishmallëk që mund ta kishe në lidhje me karrierën edhe vendimarrjen e vështirë, besoj unë shumë momente të karrierës tënde për shkak edhe detyrave që ke pranuar të marrësh përsipër. Po në familje a ke ndonjë pishmallëk? I kam thënë ato pishmallëqet gjithmonë. I kam treguar në për publik. Nuk kam. Po një që s'na e ke treguar. Jo, shikoni, nuk e di, mbase nga që babai im është larguar shumë herët nga jeta, mbase nuk i kam thënë mjaftueshëm sa shumë e doja. Edhe mamas time që është akoma në jetë, dhe zoti e bëft 100 vjeç, mbase nuk i them mjaftueshëm se sa shumë e dua. Po thuaj tani. Ja po ja them, e dua më shumë se çdo gjë në botë, është janë shumë të shtrenjtë. Respektojeni dhe respektojeni dhe dueni sepse që të mos u ngelen pastaj këto pishmallëqet. A mund të puthim dhe ne se na emocionove shumë. Po patjetër. Për të dashur shpresën dhe mamin e Dien, ju puthim shumë. Mamin e Dien duam shumë. Edhe mamin e Mimit duam shumë. Edhe mamën Lulin. Edhe Mimi është mamë vet, kështu që edhe Mimin e duam shumë. Të gjithë mamat i duam shumë, meritaj. Dgjoj, ne ka një gjë që ne kemi pishmallëk është që nuk të morëm që në 7. Po ashtu ishin disa gjëra, po herë tjetër nuk di, shpinta Dim. Do vim të trokash. Ju shumë ne njohim tani më mama Lulin do futemi mik e do e bëjmë një kështu. Po tani Mimi ka shumë siç ti po e sheh vetëm me sytë të tua sepse je bashkëmoderatore në këtë punë të fundit. Edhe backstage çfarë nuk shihet në kamera është po aq i vrullshëm, energjik edhe i mirë mbi gjitha, se kjo është shumë e rëndësishme. Ne me kartolinën që kemi bërë për të uruar festat me protagonistë vetë fëmijët që janë fëmijët tanë, niprit dhe mbesat edhe fëmijët e stafit, ka momente backstage-i? Ka shumë momente backstage-i, por duhet ju arrithemi dhe njerë që që një ide e frymzuar nga ky vit i vështirë që po lëm pas, dhe duke qenë se fëmijët janë ata që përtej çdo vështirësie, përtej çdo fatkeqësie duhet të bëjnë të shohësh me dritët, me sytë mbushur plot edhe me zemrën plot nga e ardhmja, edhe ne menduam që do të ishte urimi më i bukur për ta përcjell kështu, ngrohtë edhe dashur, por ata nuk lën pa bërë zullume, kështu që ta shohim bash se çka kanë bërë teksa xhiroi një spot. Kur e bën me gisht, mos u kthe nga babi, shifa ndej. Përshëndetje, mirë se vini në Wake Up, unë quhem Isli. Pulova. Etjen, ku je Etjen? Baby, është në bark. Bark është. E mirë po më barova. Për të toto. Dakor? Okej. Arush, mirë mëngjes! Përndit që rëka. Mirë mëngjes, wake up! E ke bojnë. E dija ta. Bojnë! Mos që e seri, është një zonë të një po ka të në momentu. Early is live! Voj, kemi qaps! Unë kam nevoj për mikrofon apo të thithë kë? La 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 la. Mirë mëngjes të gjithëve, mirë se vini në programin Wake Up për sot. Shpresoj të keni bërë një gjumë të mirë edhe jemi gati për të çuar ditën për para bashkë. Duaj pak popullore në fund të... Po shkojmë aty nga kemi ardhë. Po, është pa mundur mos ndosh vitëri do të na gjej me këngë me valle, teksa je me shumë fëmijë prezente dhe
sot ju thamë që gjithashtu do të kishim një vogulushe që është po aq e bukur sa ka dhe emrin në fakt, por çfarë bën atë disimë speciale është pasioni që ajo ka zbuluar vet dhe dëshira e saj e pa diktuar nga askush në një treg komercial ku muzika edhe zhanret muzikore nuk janë gjithmonë ato më të pëlqyerit qoftë nga të rriturit, por edhe nga ata që janë prindër për më tepër që të dëgjohen edhe të pëlqejnë nga fëmijët e tyre, ajo vet ka patur një prirje që është identifikuar më pas edhe nga prindrit për muzikën klasike. E teksa kishte dëshirën të dëgjonte gjatë gjithë kohës muzikë klasike, kuptoi që kishte edhe pak zë për të kënguar. Edhe pak intonacion të mirë, edhe pak talent, po edhe pak do pushtoi skenat. Do t'i pushtoi. Zonja dhe zotrinj, Isabel Poro në studio me ne, Bela e bukur. Mirëmëngjes, Belushe. Mirëmëngjes. Zemra ime, ne jemi shumë të lumtur që të kemi ty në studion ton, edhe ti e bër një dritë e bukur dielli sot, edhe nuk je vetëm se është dëmimi me ty. Se sot është vit i ri, apo jo? Po. Ke marrë ti dhurata për vitin e ri? Po. Kush të pëlqeu më shumë, dhurata mamit apo babit, apo s'ti kanë dhënë akoma, do t'i japim sonë darkë? Të dy. Të dy? Po, të dy. Po, u mjaftove apo kërkove prap? U mjaftove. Tani ti do që të bëhesh këngëtare kur të rritesh? Po. Edhe çfarë këngëtare do bësh ti? Operistike. Operistike. Si kush për shembull? Andrea Bocelli. Si Andrea Bocelli. Wow! Aq e famshme, aq e talentuar. Do thosha Maria Callas. Maria Callas, akoma më mirë. Po dëgjoj, më fal, kur të rritesh ti dhe ne shpresojmë shumë do të kështu, fëmijët e tjerë që janë do lindin do thonë duan të bëhem si Isabel Poro se e ke dhe emrin fiks për skena kështu klasike. Bela në skenë, Bela. Isabel, e bukur shumë. Ne duam të manitemi me zërin tënd. Po ti ke zgjedhur një këngë, se ne i thamë, a do këndojmë janë erdhi vit i ri? Tha mos u tallni ja, më mua, do këndoj këngë janë erdhi vit i ri. Më të bukur dhe më të vështirë dhe të denjë që është All in Night. Oh, All in Night. Po e zgjodhe që ti përshëndesim të gjithë edhe për festat apo jo. Po ti mendoj që ne jemi vetëm. Edhe ti po këndon siç këndon në shtëpi. Për qefin tënd. Jepi. Filla. Më sunë se t'ja lërë, s'ka gjë. O, kemi. Shte, shte papar. Long live
Izabel Poro, bravo me shoqe, bravo, po ke shkëlqyer. Dhe kjo studio që ka qenë gjithmonë e hapur për të promovuar artistët e rinj, zgjodhi që sot promovonte një vogëlushe si Bela që dhe këngën Holy Night, me cilën vendosi na përshëndeste sot. Një këngë super e vështirë ndërkohë. Të gjithëve gëzuar, e ka përgatitur vetë, nuk është se ka përgatitur dikush, të lumtë moj Bela, të lumtë. Suksese shumë, e të dëgjofshim në skena të mëdha. Je shumë e mirë. Mimi do e bësh mbylljen se takon ty. Po ndërkohë, më falni pak se jemi shumë vonë. Kemi për të gëzuar. Opa! Izabelen kemi suko. Ha, suko. Për Izabelen kemi suko dhe teksa ne do të bëjmë gëzuar duke i uruar të gjithë shqiptarëve. Bebi Izabela gëzuar. Një vit të mbar, një vit të pashë, ndryshe nga ky. Ndryshe nga ky. Shumë më të mirë uroj. Më të mirën për shqiptarët meritojnë. Oj, meritojnë çfarë kanë, meritojnë shumë më tepër. Ja, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit ju për ftesën. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Shëndet për të gjithë dhe urimi ashtu si çdo ditë do të vinë nëpërmjet kartolinës tonë të fundvitit apo jo. Ka qenë një super vit i vështirë, por ne e kemi ndarë me ju dhe kjo ka qenë pjesa, ndoshta pjesa më e bukur e këtij viti. Ju e dini që ne ju duam shumë edhe nuk zgjatemi me fjalë që ndonjëherë janë bosh. Jeni më të mirët edhe faleminderit që na ndiqni. Shihemi vitin tjetër. Gëzuar 2021-shin. Gëzuar.